Zëvendës kryeministri i vendit Besnik Bislimi ka thënë se plani franko-gjerman është kornizë e mirë për vazhdimin e dialogut mes dy shteteve, sepse sipas tij de facto përmban njohjen e Kosovës nga Serbia. Numri 2 i qeverisë ka shtuar se sa i përket implementimit të saj duhet të diskutohet në Bruksel për aneksin zbatues mes palëve. Plani franko-gjerman i tregon kornizat bazë që nuk kupton njohjen de facto të dy shteteve, ndërkaq se si do ecë sekuencimi i hapave, cilat marrveshje nuk janë më të rëndësishme, cilat duhet të modifikohen, cilat duhet të zbatohen, si të zbatohen, për këtë pastaj diskutojnë palët në Bruksel. Do nuk ka pas diskutim për asnjë prej marrveshjeve paraprake, por për kornizën e propozimit franko-gjerman. Duke folur për 6 kushtet që kryeministri Albin Kurti ka vendosur Serbisë në mënyrë që të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe, Bislimi ka thënë se Bashkimi Evropian ka paraqitur vërejtje vetëm në 2 prej tyre. Numri 2 i ekzekutivit ka treguar për vërejtjet që BE-ja ka dhënë rreth këtyre 2 kushteve. 6 kushtet që ka prezantuar Kurti në fakt janë para kushtet që tregojnë se mund të diskutohet për mekanizmin e avancuar të mbrojtjes së drejtave të minoriteteve. Bashkimi Evropian ka vërejtjet e saj në 2 kushte. Gjatë kësaj konference, zëvendës kryeministri Bislimi ka folur edhe për targat ilegale të qytetarëve serb në Kosovë, duke thënë se me marrëveshjen e Brukselit nuk lejohet regjistrimi targave të reja dhe as i atyre ekzistuese. Por, si pas ti, Serbia me idejnë se pala kosovare ka negociuar në keqbesim, ka marrë një vendim në qeveri që të heqin nevojën e regjistrimit të targave aktuale, duke menduar se i ikin marveshjës së arritur me Kosovën. Bislimi ka thënë se për këtë arsye ka reaguar edhe Ministri Punëve të Brendshme, Gjelar Sveçla, si pas të cilit ato vetura nuk mundën të hyjnë në Kosovë. Ndërsa duke folur për marrëveshjen për energji, Bislimi ka thënë se arsyeja pse nuk është finalizuar kjo marrëveshje qëndron në rezistencën e elektroseverit që të nënshkruaj marrëveshjen sipas udhërrëfyesit.